Në që ka të ofë të re, komuna e drenausit, droga që kemi thonë. Këtu i këmë po të aeronat babës në Gjermani, po dyre janë në Rahmeshri, e një unë është hala këtu kam kryç. E kështë ju kam kryç, me ka pushbari thënë Rifat Demoki. Edhe unë e këmë nejë me këtonë në Gjermani të baba jenë, e baba jenë me këtonë pleshnojshën, se këj mali se baba jenë e pak ma vjetër se unë. Po, e kanë që mirë, që sëtë vlasnija ty, ben janë e mirë, që shu konë këmë e babën temë. Nuk e kanë që mirë që ndeshtë, nuk duho vlasnija sëtë. Që shu një ndeshtë ju, ti o brinë. I dalë këto, a i më dhe pëth, po që këni që ju mirë sëtë vlasnija se që i nështë. E une, sëtë, rrugën e këmë pasë, pej një mikit ka se ndera, po në orë hakë për zratë zotit. E une i bajram boja, shkojnë ma lishef, ka u ktheva në orë, a tharë bajram. Kesh ma lishef, po u nore, tha ma lishef, he. Ti ko shekon ma lishef, tha a u dha ka shku rreth bojes, e aty e përdu e lëshime, se ke pasu dhe për abortem, po e këthy, tha ke orë to. E to është rreth. Po, edhe unë e po vjetja unë nuk e kum posta për atëm, po e kum thy edhe i morë. A, një falim e një, që e dojnë më në të duhe më në apo. Shë që të kje mirë, se shumë bobës të rreth jam. Qëre, që të rreth je për me delin, unë e më kumë ma i rrivë pe tyre. Delia me siguri ka pas e 5-6 vjetë ma i mëqëm se unë. Edhe regja janë 9 vjetë, Dalipi që ashtu edhe a i ja 10 a kësuhur, a vdyli ka pas e 5-6 vjetë. Unë vetë me që ata 4 përsuhur, na kum pas lidhe, mija, di që me shumë, mu ijem me ta. Kur fjallë të keqe, as me Delin, as me atë kushojinit e regjen, as me Dalifin, as me Avdylin. Kun ka lu mirë se ka pas atë të ri, jo ka dhe i meri që i the atë po. Qashtë? Tjetër këtë gariju ku na, e tjetër na. Ata shure, unë i kum respektu, pa ata më kanë respektu mu ma fort. Se unë jëmë kum majri për tyne. Po kum shumë mirë. Majri po e kum kja burë. Ja, pa atë të shalë nësë ti. Ta shalë ma burë, pa atër e kum burë e kam tjallë. Ja. Edhe të ka dyrë popa për që ta, ka posë janë. Jo, la që ta, këmë qëmë mi, ata më kanë, qërë më kanë sumë, më kanë në zu, qështë sajtë dhe do të më shku, se o jëmë kojëri, unë në natë popa, va ki, kështë në mundë që kërë ta të rritë, edhe me shku punëve të këshia, po jëmë kopë me që ata jëmë vetë. Po, la të ka shku punë në mirë, ke mojë familje dhe krejtë minë. Këmë kalu, zhja të kujtëve ty, kërë e kënë orën në Forcajmë. Të hopë tje zifti. Po kënë edhe pasi janë dhe aty, a? Ja, ajo kënë tjetër, në tjetër venë, veç rënë vitikajnë. Pas jenë në Forcajmë. Forcajmë. E kur shku, na i këna posë të kreveta. Unë edhe taj Delia. Aty e fësu pa më kënë vukët. Kur e edhe ti, aty, s'ka po, s'ki shkrevet. Thash, Delia, ti t'ka orë djolli. Thash edhe, thash ti, qërë merë lypja shefit edhe i krevet, jazifit, hauptit. Ja da kujtoj shumë. E qitë të thash për mi krevet temi. Po, ta. A jo, thar i fat, thash, qitë të ish lija, thash këtyr. Ata, se unë kujem shku të Delia. E aty që Delia mu më tha hajtë në atë fijem në qështë e qështë. Po. Ata u konë mi lazim, e konë këta një lanqit. E, o konë mi lazim, pasli ju e bat jam dhe. Ja, ja, u konë a e farë. Sa bedini, po, një farë flokit. I Livuqit. Po, i në kuaja dy tjerë, një rësipja ka posë e një përë rëjemni. E, o tha, bre, tha që i kanë më bukë kërsta, shte tha, arifoti, tha me kitë... Me Delin. Me Delin. Që ka orë gjauri. Po, aty të asirës. Në një vjetë që, ka të zëshin shpi unë, atë që qitë në i fjohën faqë. Po, po, që në shëtorët e kemi gjë. Pa, qitë në janë në punë. E këna pas kalu mija, unë e këmë kalu me ta, veç i zhola loj në përpjek në gjenet me ta. Jënë këmë për mu, jënë këmë të mirë, edhe në për ta jënë këmë i mirë, jë këna kalu mirë, sa kemi një. E po, qatë të më kanë shtimu më nërë të te. Unë e jënë këmë edhe në kullë t'juven, aty e të a gjabë afti, aty e më në ka pritë mirë, po Allah e pasua ta në gjenet, në përpjek me ta. Amen. Jo ka orë t'guha, dhe që aty e kanë posë. Po, kanë në shumë. Ta është e rifatu të priti ty me orë dhe aty, te urme. Edhe isho lazatitu për të mirë, edhe pas ke djeme ishe boni më halën këtu, që që pizuati selam ju për djeme,
E zotë dhe bërëqet e për të minjë në poshtë. Rëjmë. Rëjmë dhe dikurë. Shumë për pise dhe da, o që më bëndë më uzgatë.